Kushe porositi biletën të prodhoj mjaltin? Cila fabrike lindjes apo e perendimit mund të prodhoj ushqim si kur mjalta? Fihi shifa un linas. Allahu Dhul Gjelale ka përmenda pas të fat dhe ka thonë, ajo është shërim, ajo është ilash për njerëzit. Në cilën fabriku prodhua jo? Në fabrikë të perendimit të Evropës, të Evgropës? Në fabrikën e shtetit demagogjik? Në fabrikën e shtetit zullumqar të lindjes apo të perendimit? Jo, ajo u prodhuar në fabrikën kun fejekun, në fabrikën Allahu Dhul Gjelal. Prodhohet ushqimi më i dobishëm për njeriun. Çfarë mban mjalta me vete dobi për njeriun është teme gjatë që nuk premton koha as kemi të aftë të spjegojmë ato që ka thonë Allahu Dhul Gjelal. Pra sekret, sekret në krijimin e ti, urtësi madhështore në krijesën më të vogël, bleta, subhanallah, udhton me 100 km për të zgjedh nektarin e lules, për të prodhu ushqimin e njeriut. E njeriut duhet të thotë Rabbena ma khalaqta hadha batila, subhaneke fekina adhabenar. O Zot, ti këto më kodë nuk e krijove. Ti je i urti, ti je fuqiploti, ti nuk punon punë të panevojshme, punë të kota. Fekina adhabenar, ti e patë meta, na ruaj nga azapi xhehenemit, se ne gabojmë o Zotë.